UEFA po konsideron Al Nassr ekipin nga Arabia me fut në gara në Champions League. Para më ndonë, aty ku është Ronaldo. Njona prej arsyeve që kanë shkru në komente, UEFA ka qenë se është klubi i tretë më i përfolur në botë momentalisht, Al Nassr. Dhe më thonë, gradualisht, dal nga dal, do t'i fusin edhe ekipet e parelinjeve atyre që kanë pare në garat e Champions League-ës. A do t'jetë mirë, apo keq, a do t'a dëmtoj Champions League-ë, kjo mbetet me pa. Pyetja për ditën e sotme është kjo, pyetja, tema e ditës. Çka i keni bërë trupit tuaj që jeni pendu? A i keni bërë diçka trupit tuaj që jeni pendu? Në përgjithësi, gjithçka.